Sipas inteligjencës ukrainase, një grup figurash me ndikim po formohet në biznesin dhe elitën politike ruse, të cilët si synim kanë të heqin qafe presidentin rus, Vladimir Putin. Sipas asaj që raportojnë mediat në vend, grupi po planifikon që të eliminoj liderin rus, duke helmuar atë, me anë të ndonjë sëmundje të papritur, ose duke i shkaktuar aksident. Qëllimi do të ishte largimi presidentit sa më shpejt jetë mundur, në mënyrë që të rivendosen lidhjet ekonomike me perëndimin. Një pjesë e elitës tashmë ka zgjedhur drejtorin e Shërbimit Federal të Sigurisë Ruse, Oleksandr Bortnikov, si pasues të Putinit.